Por duke u zhvilluar aksioni nisi dhënë një kujtim me rastin e 25 vjetorit masakrës Krushës, nesër në ora 11 fillon tubimi për kujtimor ku do të vjen ambasadori amerikan, president e kryeminist, do të bëhet urini i muzeut të fshatit. Gjenerat pas gjenerate, mësus Ramadani, Ramadan Doroku ishte edhe mësusi im. Atëherë ka qenë me flok zeza, tash me flok bardha. Në vitet hecim. Një mëngjes e puna mbar e jo lumt. Disa mërgjimtarve që kanë ardhë. Mirë se ki ardhë. Mirë se ki ardhë edhe ti, që mërgjimtarit tjetër. Pash takova plot që ka nërë për 25 vjetor. E gjatë!